Από të shokohesh me këto veshje ekstremisht të çuditshme. Moda vërtet ka evoluar dhe ka sjellë risi, por kjo është jashtë pritshmërive dhe normales. Çfarë është më e çuditshme nga gjithçka është fakti që ka njerëz që i pëlqejnë dhe i veshin këto stilime në mod pasikletin më të vogël.